u angazhua në mënyrën më makabre kundër Kosovës, kundër interesit kombëtar të shqiptarëve në Kosovë, në zbatim të politikës serbomadhisë, u angazhua duke përdorë armiq. Persekutorët e presidentit Donald Trump, si Meg Goligar, kundër Sali Berisha dhe opozitës shqiptare. U angazhua duke shpenzuar miliona e miliona lobime mashtrimën të katër anët e botës kundër një opozite e cila ishte në kod, në kushtetut dhe në çdo vend lirë pushteti moral i vendit dhe pa të cilën demokracia s'mund të ekzistojë. Po sot ju jeni të dështuar në mënyrën më përfundimtare. Sot ju përfaqësoni ata që vrasin 14 vjeçarin dhe që këtu zgrihen për të marrë një minutë heshtje. Zgrihen për të nderuar me një minutë heshtje shpirtin e tij të pafajshëm që u mor në gjirin e shkollës, në krahët e shkollës. Sot ju përfaqësoni oficerin e paguar si snajper për të vrarë, për të ekzekutuar biznesmenin. Sot ju përfaqësoni ata që ndajnë një rrugë në 13 kilometra në 14 kontrata për të vjedhur 14 herë. Sot ju përfaqësoni njerëzit që paraqisin një buxhet këtu pa asnjë qindark për të rritë shqiptar. Pa asnjë qindark, po thuj, për 800.000 pensionistë në një kohë kur rrogat tuaja janë të barabarta me 40, me 50, me 70 pensione. E kuptoni ku keni arritju, ku keni shkuju? Po pranaj dhe reagimi juaj kolektiv, psikopes, si tuf. O burrat votojnë për shtur, për në shtoni dot. Këto janë krimet të cilat bëjnë së paku 3.000 vite burg, edhe me klemenca. Këri kërë krimet të alë shumë. Po si mund cili ju në parlament këtu një budget për 800.000 njerëz të cilët marrin një pension sa që merë Gjermani për qenë në shtëpis dhe që marrin ushqimet naftën 30-50% më shtrejtë se Gjermani në dyqane dhe në pompë dhe benzinës. Si mund ta? Ju jeni dështuar. A e kuptoni ju se të smurët në spitalin onkologjisë dhe në spitalet tona nuk vdesin nga smundjet, vdesin nga mungesa e ilaçeve, sepse ju vidhni parat e caktuara për të bërë tendra dhe për të bërë ilaçet. A e kuptoni ju se Shqipëria është vendi më i pasur në rajon, kurse pensionistët e saj janë njerëzit më të përçmuar, më të përbuzur, më të mjerur të rajonit dhe të Europës dhe të botës. Si mund të sillni të votohet këtu një buxhet 8.2 miliard euro dhe të përcaktoni 16